Jemi kthyer në studio dhe tani është koha për rubrikën siç e quaj unë më të lezetshme të emisionit ton, pasi fëmijët çdo javë testohen nga makina e së vërtetës. Dhe një vajzë shumë simpatike do të jetë sot në studio. Ajo do të na tregoj të vërtetën e saj, në mënyrën e saj. Bashkë me neve Eda. Lala Kids, të cila sigurisht do fëmi mundet me i pas në shtëpit e tyre, në festat e tyre. Eja, Eda, je shumë erënd, është problem me të kafën e ty. Po ndihesh mirë? Po. E vendosim në kokë makinën e së vërtetës, sepse kështu ne mund të adim nëse na thua të vërtetën ose jo. Edhe gishte? Cilin dush? Mirë se na keni ardhë, maskota. Eda, besoj e din që këtu do testohesh nga makina e së vërtetës. Je gati? Po. A ke emocione, Eda? Jo. Vështë se jam gëzu pak. Eda, e dua zakonisht të vërtetën? Po. Mami, se ka ditë, se ka një hapë më nërvozën vlohe, tani për i thamë vesh idioli keqë, vesh anglisht. Tani mami se kupton. Tani kur vjen, kur aju vlohe kam, tani thot mami, qa ko e luni, tani thamë, une si këmë bërë sen, se une veç e pudhe edhe i thash idioli ma i mirin but. Se e ke gënjërë mamin? Së kanë të shmërgjit dritin keq. Po ke raport të mirë me vlajin? Po. Si kira edhe shumë të mirë, nga njëherë nërvozohë. Se nërvozohësh? Se tani po mba nërvoz, tani kur po mba nërvoz, për qiti tani më balkon. I thamë, hajde luna një luj, kush rrenë balkon ma shumë të, tani veç kam shelit dirën edhe rrenë që atë. Po kjo nuk është që e mirë, Mojeda? Po, më nërvozon. Cilat janë shërit e tjera që ti bërë në shtëpi, Mojeda? A bën shere zakonisht? Jo. Bajtë shere. Cilat janë shere të cilat i bën? Mi ka jo mësu që do puante. Do? Puante janë se bën zoqës të shumë. Ka një veç bajtë shtë, më thotë momi, në alu pak, i thamë, hajtë ma dhënë këmë më nëllë, të një alu baj. Po ndo një shere tjetër e bën? Zdi në shërë titër. Skovala një në një. Dhe zdi harë kam harë. Zdru në pak të shpe. Shkoja nej. Dhe silëm. Po e të gjonë mamin zakonisht? Po. Jo të amë fashion se... Në qëfar nuk e të gjërë mamin? Na lu të bërë qështu i thamë, ane që ta shko bu nolle dhe së nolle aheq. E pëse nuk nolle është moj Eda? Se kërës më muratëm. Ke qef më lëvizne për shtëpe. Me gjitha këto nuk janë shere të më dha, kështu që është në regull. Ushqimin e pëlqen? Po. Cile është ushqimi preferuar? Spagetti. Veq, ma shumë këndë të mëqinë. Dhe nuk duhet të hash shumë kendi. Jo. Mesoj këtë ide, apo jo? Po. Të pëlqenë më shumë ushqimet e nënës, apo jashtë shtëpis? Të nënës. Jashtë shtëpis. Më kritur teta jeni të i bof. Kjo makina është shumë e sakt, moj Eda. Po pëse tha njerë ushqimet e nënës? Kur të pëlqenë ushqimet jashtë shtëpis? Së më bëllqenë shumë supa, më bëllqenë ma shumë kendi, qësi, spagetti. U ka ndë një ushqim të mami që pëllqenë? Një, Mojeda. Patata. Ke raport me të afërt me nënën, apo me babajnë? Në idejnë që i të regojnë më shumë sekrete. Me të dëtë. Me të dëtë. Me babin. Qëfar i të regojnë babin që nëna nuk e dënë?
Kur ne thyna i god, na i pijot, pa doshe, kur na luna me balon, i mushe balona me uj, gjuna nej, knej, tani rëdzon sana, tani i zon, o, tani i zon, Bobi, hajt mos tani se si kalzojan e mamit. Dhe i kalzojn mamit, Bobi? I mban sekretet gjithmon? Se sekretet janë sekrete. Po, Ida, qëfar sekretet shtjera ti ndonë me Bobi? Ja, dhe zhëmë me nejt. S'moj me një. E gjitha, kur ja kumë thy një vorë së momit, si ka kalzu, Bobi, heq. Po, mami, kur ka pyt, ku është varësja, qëfar i keni thënë? Keni ma thënë, e ka prishe Luni. Dë thët bashkë me Bobi, më bëni plane për t'ja lënë e Luni t'fajen. Po, së është ma i vugën. Amo, nuk është mirë, mi alon gjithë mund e Luni t'fajen. Zdu mi alon vitë t'fajen. Po kur ti e bën zhirin, duhet me e pranu fajin, Ida. Do t'a pranosh fajin që nga sot, kur e bën ti fajin? Po. Do t'a mbash premtimin? Po. S'do t'a mbash premtimin se s'kam qa mojt. Se, s'du mi alon vitit fajin, ba? S'du t'o një me thot pëse Ida, qështu pëse Ida, qështu i alon a vlojt vetë fajin. Ti kur e bën një sherë, ti duhet të jesh e sinqertë. Dhe duhet t'a pranosh sherin të cilin e bën. Kjo është gjëja më e mirë që mund t'a bësh. Do t'provosh të pak të t'a pranosh sherin kur t'i e bën? Po. Prej sot? Po. Pinky promise? Pinky promise. Bravo, Ida! Ida, do shiron t'a kesh një motor? Po. Nuk duhet t'a që majdëm se kam dosht, majdëm se nuk duhet që t'asht. Se nuk duhet se? Se nga zoni ti se. Një tize, më ka thonë, nëse e batë mutërën, tani e jeni dy brinë që isha shpet, nuk je vetëm ti. Tani, unë e kam do është veç, unë e unë ka brinë që isha. Do të thënë ti një mutër nuk e do. Je në regullë veç me vlajnë, sepse më parë ke qenë shumë e interesuar për ta pas një mutër. E pëse të shiron me qenë ti brinë që isha i shtëpisë? Se dalim në për televizionë. U mund të dilni të dyat, Mreda? Po, aje, tani, une kur të rinë e modhe, aje tani bot 6 vjetë. Edhe? Tani, së mëna me dalë një avull, një e modhe. Barabartë dështë. Aha, po të kishe pas një motër më të vogël, në këtë mosh beso ishe kishe qenë regull, po tash nuk dëshiran. Eda, qëfar dëshiran të bëhesh kur të rritash? Presidenta. Se presidente? Se tani krej po gjenë mbiturina në tokë, tani po du mi tonë mu si gjenë mbiturina në tokë. Aha, dhe vëqë për këta arsye të shiron të bësh presidente, a? Jo edhe për këtë arsye, se tani po du me mja bërë do qerdhve, qerdhve fmive, qëta. Po gjërat të tjera, qëfar të shiron të bësh si presidente? Se di. Presidente veç për me buqerdhe dhe me i pasru rrugë të? Shumë se nëse të një kur të rina të një e di që akë me bo. Dhe të ambicja jo të është veç presidente me që një di qka tjetër? Jo, edhe gazetore, si ti. Të përqenë dhe gazetaria, a? Okej, super atër, por Eda, nësë unë ty do t'i ofroja dy pje magjike. Njëra që të rritë të bënë shumë të madhe dhe tjetra që të bënë bebe. Cilën do t'a zgjavje? Të madhe. Pse? Dvoglin kështë të thonë. Së tani kur bërri të në tani, qasë këna me punu. Këna me punu ato. Në tani dvoglat veç pinë biberon edhe knoqen. Edhe shkujt me flejt, edhe qaq, së qonë heq me luj, që shtë me punu heq. Do të ti veç bebe të shërën me qenë, a? Po. Edhe pak e modhe kam qef. A? Edhe pak e modhe. Se dëshiron me qenë e madhe? Se tani i kam do fmi, tani kur t'i baj fmit, tani ja kalë dhe intervistat. Aha, dhe tjetër shpar ju tregon fmive? I thamë, këshërë i bau një si kërë mëme. Pytja e fundit është prej 1 deri në 10. Sa ke qenë e sinqertë në këto intervist? 10. 5. Maj 3. Se veç 3, Ida? Se...
se kam ka bo. Aha, presioni për ta thënë të vërtetën, ha? Eda, faleminderit shumë që ke qenë sot me neve. Faleminderit edhe ju për ftesën. U kënaqa shumë. Edhe unë u kënaqa me ti. Faleminderit.